How do we intend to achieve that victory? Well, we've already done great things. We've taken out their senior military leadership. We've taken out their senior technologists who are leading the race to build atomic weapons that would threaten us, but not only us. We've done all that and many other things. But we are also aware of the fact that there's more to be done. So we're preparing. We paved the way to Tehran, and our pilots over the skies of Tehran will deal blows to the Ayatollah regime that they cannot even imagine. And I can tell you this, we have indications that senior leaders in Iran are already packing their bags. They sense what's coming. I'll tell you what would have come if we hadn't acted. We had information that this unscrupulous regime was planning to give the nuclear weapons that they would develop to their terrorist proxies. That's nuclear terrorism on steroids. That would threaten the entire world. This is what Israel is doing with the support, the clear support of the President of the United States, Donald Trump, and the American people, and many others in the world. E paremruam ditën e ditën që shkoi, juve keni ndjekur, keni parë pa diskutim shumë emisione të cilat I kushtohen asaj që po ndodh në lidhjen e mesme, asaj që po ndodh në konfliktin shumë të ankthshëm, po themi ndërmjet Izraelit nga njëra anë dhe Iranit. Në fakt, papritur, pa një paralajmërim, por për me një betejë paralajmëruese ose parandaluese, 200 e kusur aeroplan bombardues ushtarak, domethënë gjuajtës bombardues Izraelit filluan një operacion special. Në fakt, siç na kujton kjo operacione speciale, kemi dëgjuar edhe një herë kur Putini sulmoi Ukrainën, për një operacion dëshkimor azhësues të kapaciteteve të Iranit për ndërtuar bombën bërthamore. Kjo është sepse në fakt ka dy gjëra. E para, në kushtetutën iraniane ka një klauzolë dhe ka një nen që është detyrë e qeverisë dhe Republikës Islamike shfarosja e Izraelit. Pra do të mos njohja dhe shfarosja e Izraelit. Dhe dyta, se thuash Irani gjithmonë ka deklaruar që po pasuron uranium për qëllime paqësore dhe është shumë larg bombës atomike. Teoritë konspirative thonë që nuk është e vërtet, akuzat që bëhen nga profesorët lartë të Bashkuara të Amerikës dhe sidomos nga Izraeli është që kapacitetet e Iranit janë për të përgatitur gati 10 bomba atomike, të cilat I kanë si shantazh të drejtë për drejtë të drejtuara nga Izraeli. Ky është paktën justifikimi, arsyetimi sepse forcat ajrore izraelite goditën pa paralajmërim territorin e Iranit, sovranitetin e tij dhe bazat ushtarake dhe gjithçka. Sot mund themi që kemi të bëjmë me një bombardim të nivelit të gjerë.